Po të mos e bëj me rrit zonin. Merr vesh si njeri. Merr vesh si njeri. Po të thom mos më prek. Mos më prek në qatë gjendje, mos më prek. Po O mos më prek më vëlla, mos më prek. Ti është dorën ta prekash aty. O mos më prek, po s'po du me më prek në qatë gjendje. Rrit zonin, Po shka je të e rrit zonin. E mashallah, s'kisha po shumë shumë mashallah. Shka për rrit Për kamerën e po, o për kamerën e po po shallojnë ama. Se të më interesuar Unë jam të me shpreh për kamera. shpirti, po për shpirtin të shpreh o vëlla, lej kamerat. O mos e rrit Po mos bo filma, mos bo filma. Po shalloj mos bo filma, po mos bo filma. Mos bo po krejtë me rrit po more krejtë. zonin. Po krejtë me Tani nëse do me të një del që atje Po krejtë vërtet. me Po s'po du me Së vërtet e veshe. Njeri mëre. Ti s'kupton si Qa manin mëre mua janë kamerat Po, ato nuk janë. S'kupton si njeri, po Të veta si njeri Po që s'kupton ke si njeri. përzet. Po që s'po mbet si njeri që s'di sa herë më vëlla. Unë të thom mos më prek qatë gjendje ti më bën au au au. Qa ki o vëlla? Qa ki? Po qa ki o vëlla? Qa me këta filma kështu? O zot, ma. Ka të rrit mëre Po zonin. ti kur e kom kesh s'ta kom bëj s'ta. Qa e me këta filma kështu? Po ti a di me kuptu si njeri, vëlla, pa di me kuptu si njeri, pa di me kuptu si njeri ti. Mos më prek në qatë gjendje, E mos më mora prek. vesh, Po e tash çka mora po don? vesh, Po tash e çka po mora don? A më le më ta spjegu mora vesh. çka kom? A çka po don? Zonin. O s'po të kuptoj o burr, qa i të rrit zonin. Po ti je të mbo me rrit A di zonin, po çka? ti je të mbo me rrit A di zonin. çka? Po ti je të mbo me rrit A zonin. di Po çka? ti je të mbo me rrit A zonin. e di çka? Çka? Për Çka? momenti asnjë Çka? fjalë nuk e di. Po natën e mirë po shallojnë e madh, ti s- kur ti s'm kupton mua çfarë mërzi e kam ti natën e mirë. Po natën e mirë, po natën e mirë po shalloj. Po më natën e mirë. Po serioze, po mos më kupton natën e mirë. Po po shalloj kaq, po kaq natën e mirë. Çu ti, çu. Anela, po seriozisht, po po shalloj. Po, po jo jo, po po apo apo më thu kaq, apo më thu kaq natën e mirë do më dawaj. Shumë thjesht. Ti s'e kupton njëherë kur e kesh? S'po du me kuptu. Se ti kur ti keq, Po, ti keq po, unë afrova dhe ti po. si me shikusin. Po ju nuk si ke vistak mos më prek. Mos më prek thash. Po thak mos më prek. Po mos më prek. Po mos më prek, mos më prek. Mos më prek. Mos më prek. Mos më prek. Mos më ças. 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 Çka më me për një zoni? Ose mi të sa mu heq kushi. Çka më me për një zoni? Që dhe të herë thash për si njeri. Çka për një zoni? Po hec çdo më. Çka? Një herë more thash, Mos bën çu. po thomi, o ti djalë. Ti hera e fundit kur jemi tu diskutu diçka me Mos ti bën për me panosh jetë. Mos bën çu. Mos bën çu. Seriozisht po fal. Po veç në momentin Mos jemi bën tu çu. diskutu banor. O më po së të manivër, po së të manivër, po së të manivër, po shallojnë ma. Po së të manivër, vëlla, po e Ti, kur se din çfarë mërzia, ti kur se din njeri çfarë mërzie ka, o mos më prek me dorë kur thon. Mos më prek me dorë, edhe çao. Mos më prek me dorë kur jam mërzit tem, mos më prek me dorë, s'm tuni mirë. Mos më prek me dorë, çao. Po çao. Po çao. Ti, ti nuk e lën njeri me spjegu çfarë mërzie ka, kur thonë ti mos më prek me dorë ta kallzoj arsyen. Ti s'pyet. Pse? Ti sulesh me thon, pse po më thu mos më prek me dorë? Ti sulesh. Thash more, more. Tash aman e madh. S'kam nevojë për. Shanta si more gjoj. Se është nuk i shanta në këndon. Jesu, s'm ka Ja, të apo thonë ta, sen. apo ta shi mollin unë e ty që për hajgorën me vetën tem a çka? Ju morën e këtë mundësi të si Charlie Chaplini me mua e çka? O ti ke shumë keq në to aprova. Natën e mirë. Jesu. Po se ka vete që më buca me bo, se mos me pasë shnjet, me ne kështu kështu për i notë të Po rre more, rre, rre se se Po unë me ty më nuk si me as si kofë si një. Më vesh? As nuk të shoh ty si banori. Se se çka më ke thonë. Hiç nuk të shoh, kur qysh e? Se çka më ke thonë disa. Hiç kur qysh nuk të shoh. Nuk të intereson ti si çka të thonë. Kaq e njëjta. Kaq. Po po veç nisësh. Veç i lëm. Mos më kallëzo çka me bo, çka është me Veç bo. i lëm çe, se. Mos më kallëzo mu çka me bo. a? Më vesh? Mos ma bësh. Kaq. Mos ma bësh. Po s'mundesh heq.